Një nga plagët e trashëguara, çështja e pronave në Shqipëri është vendosur nga Bashkimi Evropian si një nga prioritetet kryesore për të zgjidhur nga qeveria si kusht për antarësim. Eksperti i integrimit evropian Gledis Gjipali thotë për MCN se sistemi i pronave në Shqipëri është unik për problematikën e saj dhe pa u zgjidhur integrimi evropian do të jetë i pamundur. Ka ardhur koha që të mendohet seriozisht edhe të zgjidhet një herë për gjithmonë ky problem, duke shtuar tashmë dhe presionin e Bashkimit Evropian. Dhe duke qenë se drejta pronës është nga drejtat e njerëzit kryesore, sigurisht që nuk mund të kesh një antarësim Bashkimin Evropian pa përmbushur pa garantuar drejtat e njerëzit. Përfshirë minoriteteve, për të cilën dhe Greqia është bërë më e zëshme për këtë çështje. Dhe mendoj që është pozitive që është vënë në prioritet të integrimit të në Bashkim Evropian dhe nga ana e Bashkimit Evropian. Gjipali thotë se pas çeljes e negociatave, procesi do të ketë përfitime dhe kosto për qytetarët, disa për të cilave direkt dhe indirekt. Përfitimet janë të shumta, nisur që nga mbështetja financiare që Bashkimi Evropian jep për këtë proces. Duke ditur që vendet nuk janë gati, sidomos vendet të vogla si ato të Ballkanit dhe të varfra, që janë vendet më të varfra në Europë, ka mbështetje financiare, një pjesë drejt për drejt në buxhet, një pjesë nëpërmjet projekteve infrastrukturore të ndryshme, një pjesë që shkon te grupet e interesit, pra fermer, biznese të vogla të mesme, cilët ndihmohen të arrijnë standardet europiane, duke i mbështetur në biznesin e tyre. Do të thotë që ka kosto më të lartë për bizneset dhe sigurisht më pas për qytetarët. Dhe kjo kosto duhet që gjithë të përpiqemi që të vi sa më gradualisht. Pra të përgatitemi e para informacioni, e dyta instrumentet se si mund të zbutet, pra mbështetja financiare që vjen nga Bashkimi Evropian apo nga instrumentet të krijuara nga shteti shqiptar si pasojë e këtij procesi. A i shpjegon se nuk ndryshon asgjë në raportin praktik mes shqiptarëve dhe Unionit, pasi qytetarët nuk do të kenë lehtësira në lëvizje dhe punësim në vendet e Bashkimit Evropian, por përkundrazi, do të nxiten të qëndrojnë. Në fakt është pas antarësimit, lëvizja e lirë e punonjësve, kjo dhe për faktin që disa vende më përpara në Bashkimin Evropian ka pas rezerva, kanë vendosur edhe disa periudha tranzitore që mos të hyjnë në fuqi me antarësimin, dhe kjo do të jetë një nga pikat që do të duhet të jemi të kujdesshëm për të mbajtur sa më shumë njerëzit këtu, për të krijuar mundësit, për të qëndruar në vend, sepse ndryshe do të kemi probleme të mëdhaja edhe në të ardhmen në zhvillimin ekonomik social të vendit. Si ekspert i atashuar pranë Komisionit Antikorrupsion në Kuvend, Gjipali thotë se edhe në sistemin e drejtësisë, reformat do të vijojnë, ndërsa sa i përket objektivit të shpallur nga qeveria, për të antarësuar Shqipërinë deri në vitin 2030 në Bashkimin Evropian, sipas tij është më së mundshëm, por nuk dihet nëse Brukseli do të jetë gati për të hapur derën.